Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, gratë e mrekullueshme të qarkut Fierit. Mirë se erdhët në këtë takim këtu në Roskovec, në një nga qytetet të prekura kaq bukur nga rilindja urbane, ku duket dora e një gruaje. Dora e një gruaje e cila është përballur me një sërë vështirësish, por që ama Roskovecit i ka ndruar faqen, ashtu siç vetëm gratë dinë ta bëjnë. Bravo Majlinda! Sot të kemi këtu të mbledhura të gjithë bashkë, Tek jemi vetëm 10 ditë larg ditës madhe, ditës madhe të 11 majit, kur Shqipëria do të ndryshojë kapitullin, do të mbylli një tranzicion të gjatë për të filluar një epokë të re, epokën e Shqipërisë europiane, e një Shqipërie të re të mbushur me shpresa për ju dhe për fëmijët që ne rrisim. Mbaj mend në mars të vitit 2023, në stadiumin e lojrave me dorë të Dibrës, së bashku me festën që na është bashkuar sot këtu, me ftesën e Majlindës, jam takuar me gratë e Dibrës të Klosit dhe të Matit atëherë dhe rrugës tek shkoja për t'i takuar, Më kujtohet që mendohesha se çfarë duhet t'i thoja gjithë atyre grave, të cilat kishin dalë nga shtëpitë nga të katër anët e Dibrës për të më takuar. Dhe mbaj mend që gjëja që më erdhi në mendje ishte që gratë janë njësoj si Shqipëria. Që Shqipëria është një grua dhe ne jemi si ajo. Që Shqipëria ka ardhur këtu përmes vuajtjesh. Dhe secila prej nesh ka historinë e saj. Që Shqipëria nuk u dorëzua kurrë, ashtu siç nuk dorëzohemi dhe ne. Që Shqipëria di si të ngrihet çdo herë në këmbë, di se si të presë dhe të mirëpresë fëmijët e saj, di se si t'ia dalë mbanë që të ulet në tryezën e Bashkimit Europian, jo më si një mysafir, por si një zonjë e vërtetë, siç thotë dhe Edi Rama. Sot, kur në listën e deputetëve të qarkut Fierit ka shumë gra dhe vajza, sot ku tre prej tyre tashmë janë deputete me mandat të Parlamentit Shqiptar, unë krenarisht mund të them se këtë rrugëtim e kam bërë me ju në krah, këtë rrugëtim të gjatë të gjithë kësaj fushate me optimizëm dhe me pozitivitet, duke nxjerrë në sipërfaqe vlerat e qarkut tonë, duke nxjerrë në sipërfaqe dëshirën e madhe që çdo grua ka për të kontribuar, duke nxjerrë në sipërfaqe ëndrrat që gratë dhe vajzat kanë. Unë dua të ftoj këtu koleget e mia, bashkëluftëtaret e kësaj beteje për Shqipërinë Europiane 2030. Dua të ftoj Ana Nakon, Kiduina Zakën, që të dyja tashmë në listë të mbyllur deputete të Parlamentit Shqiptar. Por nga ana tjetër dua të ftoj Zeqinen, e cila përfaqëson Roskovecin dhe vajzat e reja me ëndrrën e tyre për Shqipërinë Europiane. Dua të ftoj Zaira Gjikën, kandidate për deputete të Fierit. Dua të ftoj Gerta Dhimën, gjithashtu nga Fieri. Dua të ftoj Antonetën, e cila Përfaqëson Patosin dhe kush na mungon apo jemi të gjitha? Maldrita, Maldritën. Maldrita hajde në krahun tim këtej. Maldrita përfaqëson fushën e Myzeqesë, kështu që unë do ta nis nga Maldrita. Pasi fusha nuk e ka pasur kurrë më parë një grua që ta përfaqësonte. Përshëndetje Fieri! Jam shumë e lumtur. që jam këtu para jush sot. Ashtu si të gjitha ju, edhe unë dikur kam qenë një vajzë e thjeshtë. Tani, përfaqësoj denjësisht si kandidate në Parlamentin Shqiptar. Ju falenderoj të gjitha. Të gjitha jeni të veçanta. Prandaj kërkoj mbështetjen tuaj në 11 maj për një fitore historike. Ju faleminderit. Faleminderit Maldrita Ana. Përshëndetje të gjithave. Mbështetja juaj kaq e madhe ka qenë përherë në themel të fitores sonë dhe të ndërtimit të një të ardhme të sigurt. Me kryeministrin Edi Rama dhe zëvendës kryeministren zonjën Belinda Balluku, ne përherë më shumë, ne gratë po bëhemi vendimmarrëse dhe jo pjesëmarrëse. Për këtë arsye, me datë 11 maj ne votojmë numrin 5. Partinë Socialiste dhe Edi Ramën, votojmë Shqipërinë Europiane, Shqipërinë e fëmijëve tanë. Sepse unë jam si ju, kam zgjedhur që vajzën time ta rris këtu, në Shqipëri, në Divjakë. Përshëndetje Roskoveci. Përshëndetje që të gjithave, besoj që Roskoveci nuk është dukur kurrë më i bukur se sa sot. Të flasësh për aftësitë, për përkushtimin tuaj, duhet kohë, gjyshja ime thoshte një natë dimri, por unë do të them shumë shkurt pak gjëra. Dua të them që secila prej jush sot jeni model frymëzimi dhe inspirimi për mua dhe për gjithë koleget e skuadrës fituese. Jeni model frymëzimi për forcën që ju keni për t'i dhënë jetë jetës, për të gjithë përkushtimin që tregoni në familje dhe në çdo raport njerëzor. Kështu që unë ju ftoj të gjithave që në 11 maj të besojmë tek Partia Socialiste, tek vizioni i Edi Ramës për Shqipërinë në Bashkimin Europian, për një mandat të katërt, një mandat historik si kurrë më parë. Faleminderit. Përshëndetje qarku Fier. Unë jam Zaira dhe vi nga fusha e arsimit. Në fakt është një fushë që pjesën më të madhe të gjithë kontributeve e ka nga gratë dhe vajzat. Dhe unë e çmoj pafund atë çka ju bëni për familjen, atë çka ju bëni për brezat, atë çka ju bëni për shoqërinë. Jam dhe mbetem gjithmonë një si ju, me dëshirën e mirë për të bërë më të mirën për Shqipërinë tonë. Pa dyshim që gjithë përpjekjet tuaja, qofshin ato personale apo profesionale, janë shumë të rëndësishme. Po vetëm atëherë kur zgjedhim të mbështesim dhe të fuqizojmë njëra tjetrën, jemi të suksesshme. Dhe vetëm atëherë ku zgjedhim në 11 janar Partinë Socialiste dhe kryeministrin Edi Rama, bëjmë historinë. Këtë detyrim ja kemi brezave. Faleminderit. Përshëndetje Roskoveci, përshëndetje nëna, gra, bia, të gjitha një zeri. Përshëndetje zoti kryeministër. Sot ju drejtohem si një bia juaj, do ndaj pak nga vetja ime, nga rruga ime me ju. Si sot, shumë 15 vite më parë, jam takuar me zotin kryeministër. Unë kam qenë një fëmijë që shkoja në përmbledhjet e Partisë Socialiste të aso kohe pas nënës sime. Dhe ime më duke justifikuar se pse më kish marrë me vete se isha ende e vogël, ndërkohë që zoti kryeministër më afroi dhe tha, hajde, hajde, tha, ne i pranojmë, tha, të gjithë të rinj, tha, në parti, sepse do na rrihen, tha, do na rriten dhe do na bashkohen pas. Dhe ja ku jam sot si një shembull i punës dhe përkushtimit në Partinë Socialiste. Unë vi nga deputeti që duam dhe qasja ime këtu është tamam modeli i meritokracisë në partinë politike të Partisë Socialiste, që kur punon dhe përkushtohesh fort dhe me pasion, arrin atje ku do të jesh. Faleminderit. Ndaj, kush më mirë se ne, gratë e Fierit, në këtë ditë historike, se nuk janë vetëm zgjedhje, po janë zgjedhje historike, kështu që çdo votë e jona, çdo kontribut për Partinë Socialiste, çdo votë e pesa, është votë për fëmijët tanë, për familjet tona, për Shqipërinë Europiane. Dhe ne këtë do ta dëshmojmë në 11 maj, jo thjesht me fitore, por me triumf. Përshëndetje të gjithave, i nderuar zoti kryeministër, të dashura nëna, motra, gra, vajza që keni mbushur këtë shesh sot për të mbështetur Partinë Socialiste, për të mbështetur Edi Ramën, për të mbështetur gratë dhe vajzat, të cilat janë pjesë e listës fituese të Partisë Socialiste. Ne jemi krenare. si qark që drejtohemi nga një grua. Roskoveci është krenar që drejtohet nga një grua. Të gjitha së bashku të votojmë për gratë që nesër të sjellin atë ndryshim. Ishte viti 2013 kur unë bashkova skuadrës fituese të Partisë Socialiste dhe e kam parë vit pas viti që mbështetja që kryeministri Rama i ka dhënë grave tregon që vit pas viti ne përfaqësojmë jo vetëm në pushtetin vendor, por edhe në pushtetin qendror, por edhe drejtuese në biznese të cilat vit pas viti janë rritur në numër. Në fakt, data 11 do të jetë një datë historike, një datë e cila do të vendosi një gur themeli për mbështetjen për Partinë Socialiste, për numrin 5 dhe të gjitha së bashku ne të votojmë Partinë Socialiste, të votojmë Edi Ramën që ta ngjisi Shqipërinë në majën më të lartë që e meriton. Ju dashuri që sillni dashuri, votoni për fëmijët tuaj, votoni për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Të dalë sepse do bëj video. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje gra të mrekullueshme të qarkut të Fierit. Është nder, përgjegjësi dhe krenari e madhe për ne gratë e Roskovecit të prisnim këtu në këtë shesh të mrekullueshëm, kaq të bukur dhe madhështor që Majlinda Bufi ka ndërtuar, të prisnim gjithë gratë e qarkut të Fierit. Ju gratë e mrekullueshme të qarkut të Fierit treguat sot se ju nuk jeni vetëm shtylla dhe forca e familjeve tuaja, po ju jeni shtylla dhe forca e Partisë Socialiste. Unë besova te Partia Socialiste, besova te kryeministri Edi Rama, besova te platforma që ai krijoi dhe ja ku jam sot këtu si kandidatja më e re femër dhe e gjithë listës si kandidatja në qarkun e Fierit. Prandaj edhe ju besoni tek Partia Socialiste, besoni tek Edi Rama, besoni tek ne, sepse jemi e vetmja forcë politike që mund ta çojmë Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian dhe mund t'i japim fëmijëve tuaj pasaportën evropiane. Me këtë pamje të mrekullueshme, një shoku im tani s'dihet ça do jetë duke bërë. Kam shumë merak për atë, prandaj më falni një minutë që unë t'i bëj një video mesazh atij. Më raftë pika gjynah, do jetë duke na pa nga televizori edhe s'dihet mund t'i bjerë të fikët. Tani, Gazo, ome, ku je? Po më shef nga televizori, ha? Po i shef këto shoqet e mia këtu, shife, shife sa janë mbledhur, shife, Gazo. Këto ta qajnë hallin ty, Gazo. Po si më turpërove sot, mo, ashtu, ha? Se që je një tip spiuni e di tërë dynjaja. Po ça e kishet atë të Edit me Belindën? Apo s'e dije që kryeministre kishte eventin me fëmijët për 16 maj? Se në 11 maj mbaron filmi juaj Gazo, po ne do të vazhdojmë punën, do presim tërë Europën në Tiranë. Apo je pak xheloz për Edin, më raftë pika. S'ke faj, jo. Ik tani dhe mos na shiko nga televizori Gazo, se do të bjerë të fikët nga vetmia që të ka kap. Po vetë e ke fajin, mo Gazo, vetë, se je i spërdredhur shumë, je balerin që vetëm tundesh, mo Gazo. Po si të thërrasin tek PD-ja, ha? Gazi i Zegjines, ha? Po mirë ta thonë, realitetin të thonë, mo Gazo, se vetëm unë ta qaj ty hallin, se s'të do askush, hiç mo, hiç, hiç Gazo, hiç fare, askush s'ta hap ty derën. Ika tani Gazo, se kam këtë takimin e mrekullueshëm me këto gratë e qarkut të Fierit. Pafshim Gazo, në 11 maj këto gra do të votojnë numrin 5, do të votojnë Partinë Socialiste, do të votojnë për vete, do të votojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Pafshim Gazo, pafshim! Shumë faleminderit të gjithave. Dhe flasim për fuqizimin e gruas, flasim për barazinë gjinore. Kur ka qenë gruaja më e fortë në Shqipëri se sot? Gratë janë në çdo vend, në çdo sektor, në krye të punëve, sepse këtë fuqizim, zërin e tyre për t'u dëgjuar kudo, të gjithë këtë mundësi ia ka dhënë Edi Rama. Ftoj kryeministrin e shqiptarëve! Përshëndetje, përshëndetje dhe shumë faleminderit. Shumë faleminderit për këtë pamje kaq të bukur në këtë shesh. Shumë faleminderit. Kur erdha çfarë dhe hymë me makinë, po më thoshin shoferi bashkë me Atë djalin që rri me mua, po më thoshin ça bëhet tu më shefo, shi ça bëhet sa ka ndryshu ky qytet. Uh, edhe e vërteta është që është vërtet një pasqyrë e jashtëzakonshme e një transformimi të pabesueshëm, sidomos kur ke parasysh se sa i braktisur, sa i rrënuar, sa i zhytur në izolim edhe në dëshpërim ishte i gjithë ky qytet, ndërsa sot është kaq i bukur, kaq i buzëqeshur. Dhe realisht E kuptoj shumë mirë edhe arsyen pse vlera e pronave këtu është rritur, edhe arsyen pse kërkesat për të ndërtuar në këtë qytet janë rritur. Sepse puna e bërë dhe gjithë kjo pastërti, ky kujdes që duket në çdo hap dhe në çdo anë që hedh sytë, janë një arsye jo thjesht për të vlerësuar atë që është, por edhe për të parë të nesërmen me optimizëm edhe për të besuar tek e ardhmja e këtij qyteti. Prandaj kjo është një provë tjetër, unë nuk unë nuk kam si ta si ta fsheh edhe e di që me disa lloje burrash jam futur në një lloj konflikti këto kohë, po ça t'i bëj unë tani që Roskoveci është burrë, por Kush e ka bërë Roskovecin kështu është grua. Se kur ishte burrë në dorë të burrave, e dini ju si ishte Roskoveci, cop cop. Tani unë kam sjellë me vete një një material që kam dëshirë ta ndaj me ju, jo thjesht me ju që jeni këtu, por me të gjithë ata që na ndjekin nga qarku i Fierit. Dhe ata që na ndjekin nëpërmjet transmetimit, sepse realisht besoj shumë që këto janë ditët kur duhet t'u japim një mundësi të gjithë atyre që nuk janë të informuar, nuk janë të qartë dhe nuk janë të bindur se çfarë transformimi ka ndodhur në Shqipëri në këto tre mandatet tona, aq më tepër kur shumë nga gjërat që ju dhe ata që na ndjekin do të shohin, nuk gjenden dhe nuk shihen dhe nuk thuhen askund. Natyrisht ju që jeni këtu, jeni pararoja e gjithë bashkësisë së grave të kryeqytetit të socialistëve dhe ju nuk keni nevojë për punë bindëse, sepse këtu në këtë shesh kaq të bashkuar dhe kaq energjike ju ka sjellë bindja se Kemi bërë shumë dhe se pikërisht se ka ende shumë për të bërë, ne duhet të vazhdojmë punën. Por ka plot të tjerë, ka plot të tjerë që nuk kanë mundësi ta shohin progresin e Shqipërisë në pasqyrat e televizorëve. ku siç e keni parë arrihet deri në marrëzinë që teksa publikohen sondazhet që na japin fitues në të gjithë në të gjithë kanalet sondazhet bërë nga lloj-lloj grupesh që nga sondazhisti i presidentit amerikan deri tek sondazhistë të njohur në Europë, ata që i komentojnë fyejnë një popull të tërë, përqeshin një popull të tërë, duke e komentuar faktin se shumica e shqiptarëve mbështesin Partinë Socialiste, faktin se shumica e shqiptarëve mendojnë që Shqipëria është në drejtimin e duhur, si një Smundje. Duke thënë ky popull është i smur. Ky popull është çmendur. Ky popull është i trembur deri në palcë. Ky popull është i shitur, prandaj mendon kështu. Por fatmirësisht puna jonë nuk është një punë që mbetet larg jetës së njerëzve dhe çfarë do të shikoni këtu janë të gjitha fakte që njerëzit sipas kategorive, sipas vendeve i prekin dhe prandaj shumica dërrmuese e shqiptarëve sot thonë në çdo anketim se mbështesin Partinë Socialiste. Këtu do t'ju jap shumë pak shumë pak të dhëna për transformimin ekonomik të Shqipërisë. Sepse ju i dëgjoni, i dëgjoni kukumjaçkat e kënetës kur thonë se gjërat kanë shkuar keq, se këtu është koha për shpëtim sepse nga të katër anët ka vetëm keq. Shikoni prodhimin e përgjithshëm kombëtar, vlerën që krijonte Shqipëria në totalin e vet në vitin 2013, më pak se 10 miliardë euro. Ndërsa vlera që ka krijuar Shqipëria në vitin 2024 është 25 miliardë euro. Dhe 35 miliardë euro është plani ynë për Shqipërinë 2030. Dhe ajo 35 miliardë euro nuk është një nuk është një shifër e pikturuar atje, por është një objektiv i studiuar dhe i analizuar nga ekspertët tanë të ekonomisë dhe të financave. Vazhdojmë. Këtu kemi rajonin tonë, sepse ne nuk jemi Gjermania dhe nuk jemi në garë me Gjermaninë. Ju ju kujtohet, ishte dikush tjetër që thoshte jemi të dytët mbas Gjermanisë. Dikush tjetër që lavdi Zotit dhe popullit shqiptar që u largua nga zyra bashkë me atë lukuninë e tij tamam në momentin e fundit përpara se Shqipëria të binte në një humnerë tjetër në vitin 2013. Ne jemi në një rajon që për një mijë një arsye është rajoni më pak i zhvilluar i Europës në Ballkan. Dhe kur ne e morëm detyrën, ne ishim brima e fundit e kavallit. Ishim vagoni i fundit i Ballkanit. Shikoni sot, kjo është mesatarja e rritjes së prodhimit të përgjithshëm në rajon. Kjo është rritja e prodhimit të përgjithshëm në Shqipëri. Vazhdojmë. Këtu jemi tek të ardhurat për frymë. Sigurisht që ka nevojë për më shumë. Sigurisht që pikërisht se ka nevojë për më shumë, jemi këtu dhe themi duhet të vazhdojmë dhe prandaj na duhet mandati i katërt. Por ama, kur ne morëm detyrën, të ardhurat për frymë ishin 3300 euro. Sot të ardhurat për frymë janë 10.300 euro. Dhe në Shqipërinë 2030 do të jenë 15.000 euro. Vazhdojmë. Ky është borxhi. Borxhi që kur morëm detyrën, kaq ishte 70% ishte zyrtarisht. Por borxhi jo zyrtar ishte shumë më i lartë, sepse ekonomia kishte ndalur, kompanitë kishin ndalur, punët publike kishin ndalur, rrugët kishin mbetur rrugëve, shërbimet për spitalet, për shkollat kishin ndalur, shkollat nuk kishin më shkumsa, spitalet nuk kishin më ilaçe, sepse. Nuk kishte më lek për të paguar kompanitë. Dhe ne trashëguam më shumë se 700 milionë euro borxh, të cilat i shlyem një e nga një. Dhe jo vetëm sot nuk kemi më borxh ndaj asnjë kompanie, por e kemi ulur borxhin publik të Shqipërisë në 54%. Vazhdojmë. Këto, kjo ishte situata e bankave kur ne morëm detyrën. 25% kredi të këqija është drita e kuqe e alarmit për stabilitetin financiar të vendit dhe për rrezikun e rënies bankave. Prandaj të gjithë duhet ta dinë se piramidat e Sudes dhe të Xhaferrit ishin një eveniment që mund të ishte përsëritur në një formë tjetër nëse në 2013 me votë shqiptarët nuk do kishin vendosur që t'i jepnin Shqipërisë një drejtim tjetër duke na dhënë neve besimin. Ja ku janë kreditë e këqija sot. Vazhdojmë. Këtu jemi tek inflacioni. Rritja e çmimeve është një problem në të gjithë Europën, në të gjithë botën sot. Patjetër që është edhe në Shqipëri një çështje me të cilën ne do të merremi shumë seriozisht. Por ama, nëse shohim rritjen e çmimeve në të gjithë rajonin, ne kemi arritur ta mbajmë inflacionin më në kontroll se të gjithë të tjerët. Dhe jemi i vetmi vend, se duhet ta dini dhe këtë, një nga arsyet e rritjes së çmimeve është energjia. Është rritja e çmimit të energjisë. Është kalimi i barrës së tregut mbi konsumatorët. Në Shqipëri, jo vetëm që nuk është rritur, por është i vetmi vend në rajon që e ka ulur çmimin e energjisë. Dhe nuk e ka ulur pak, e ka ulur 10.5%. Vazhdojmë. Këtu jemi tek përqindja e popullsisë në rrezik për të rënë në varfëri. Shikoni se ku ishim. Shikoni se ku jemi dhe shikoni se si jemi sot në raport me disa vende të rajonit dhe të Bashkimit Evropian. Pra, jo vetëm që shqiptarët sot nuk janë më të varfër, por rreziku i rënies në varfëri është më i ulët se ç'ishte. Vazhdojmë. Kjo është pabarazia në të ardhura. Shikoni se çfarë diference kishte në 2017-ën, se kemi dashur të jemi shumë korrekt në informimin e njerëzve dhe të mos bëjmë asnjë lloj propagande me këto fakte, dhe shikoni 2023-shin dhe shikoni këtu se mesatarja e vendeve të BE-së është 4.7 dhe Shqipëria është vetëm 4.9, ndërkohë që vendet të tjera e kanë ende më të lartë. Vazhdojmë. Këtu jemi tek puna. Shikoni papunësinë. Për herë të parë në historinë e transformimit demokratik të Shqipërisë, papunësia ka zbritur në një shifër, 8.8%. Ndërkohë që kur ne morëm detyrën ishte 17.5%. Dhe këtu dua të theksoj diçka. Shumë kush duke folur kot thotë ju ka rënë juve përqindja e papunësisë sepse kanë ikur njerëzit. Kjo nuk ka lidhje fare. Kjo nuk ka lidhje fare. Përqindja e papunësisë është përqindje mbi forcat e punës. Pra nuk numërohet gjithë populli, numërohen vetëm forcat e punës. Vazhdojmë. Këtu jemi te të punësuarit, ju i dëgjoni ata që bëjnë ironi nëpër ato moçalet e mbrëmjeve televizive, që mjerë ky popull kur hap televizorin në darkë dhe kërkon të informohet apo kërkon të kuptojë se çfarë thotë njëri e çfarë thotë tjetri dhe detyrohet të kalojë darkën me helmin që i hyn drejt e në tavolinën e bukës. Mjerë ky popull për ata. Ndërkohë që në këto përqeshje është dhe përqeshja Edi Rama tha 300.000 300.000 vende pune, 300.000 të punësuar të tjerë, ku janë? Jo vetëm që s'ka. Ky ishte numri i të punësuarve dhe unë flas për numrin e të punësuarve të regjistruar në librin e shtetit, në regjistrin e taksave dhe tatimeve. 1 milion e 23 mijë të punësuar kishte kur ne morëm detyrën. Sot, në fund vitit 2024, 1 milion e 327 mijë të punësuar. Tani sa është diferenca mes këtyre dyjave? Se këtu jemi, jemi, kemi përballë ata që kanë probleme me 7 herë 7-ën. Luli 7 herë 7 42, tani doli dhe Bufi 7 herë 7 6 milion. 7 herë 7 6 milion. Vazhdojmë. Këtu jemi te përqindja e të punësuarve me pagë nën 40.000 lekë. Shikoni se si në vitin 2014 60% e shqiptarëve merrnin më pak se 40.000 lekë. Sot vetëm 14% e shqiptarëve marrin më pak se 40.000 lekë. Vazhdojmë. Këtu jemi tek rritja e pagave. Kjo është paga minimale. Ishte 157 euro, sot është 400 euro, në janar të vitit të ardhshëm do të jetë 500 euro dhe dhe synimi ynë, objektivi është që në Shqipërinë 2030 paga minimale do të jetë të paktën 650 euro. Vazhdojmë. Këtu jemi tek paga mesatare, pra paga në sektorin publik, paga në sektorin privat. 322 euro ishte dhe këtu kryesisht e ndikonte sektori publik. Sot është 848 euro me të dhënat e fundit. Paga mesatare, 2.6 herë më e lartë. Vazhdojmë. Këtu jemi në sektorin publik, pra flasim për të gjithë ata që i shërbejnë shtetit si mësues, si mjek, si infermier, si punonjës policie, si ushtarak, si punonjës administrate. 372 euro e kishin 1000 euro e kanë sot dhe 1200 euro do të jetë në Shqipërinë 2030. Mesatarja. Vazhdojmë. Ky është pensioni minimal dhe në Shqipërinë 2030 ne nuk do të kemi pension minimal nën 200 euro dhe pensionin mesatar për gjithë ata që janë të siguruar do ta kemi 400 euro. Vazhdojmë. Këtu jemi tek taksat. Shikoni se çfarë ka ndodhur me taksat. Sepse një tjetër përqeshje, një tjetër një tjetër shpifje që është përsëritur, është përsëritur, është përsëritur pafundësisht, është që ne kemi rritur taksat. Në fakt, në Shqipëri është regjimi i taksave më të ulta, më të ulta për 93% të popullsisë. Shikoni këtu, 93% e gjithë atyre që janë punësuar paguajnë më pak se 10%. Kur ne morëm detyrën, të gjithë paguanin 10%. Dhe 57% e të punësuarve nuk paguajnë asnjë taksë. Vazhdojmë. Kjo shifër, këtë e kam shumë për zemër se këtu janë gratë. Ky është hendeku, hendeku gjinor. Pabarazia mes burrave dhe grave e matur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për çdo vend. Kur ne morëm detyrën ishim në vendin e 83. Sot jemi në vendin e 23 në botë. Shkalla e papunësisë për gratë. Shikojeni sa ishte, ka rënë edhe ajo në një shifrore, 9.6%. Vazhdojmë. Këtu jemi tek pjesëmarrja e grave në forcën e punës. Vetëm gjysma e grave. merrnin pjesë në forcën e punës së Shqipërisë kur ne morëm detyrën. Sot kanë arritur në thuajse 70 për qind. Paga mesatare e grave. Shikoni sa ishte 300 euro, është 820 euro sot. Vazhdojmë. Këtu jemi tek investimet e huaja dhe këtu përsëri kemi bërë një krahasim me rajonin tonë. Ky është rajoni, kjo është Shqipëria. Vazhdojmë. Këtu jemi tek eksportet. Pra tek çfarë vendi eksporton, prodhon, eksporton. Dhe natyrisht tek tek eksportet duhet pasur parasysh që hyn edhe turizmi, që konsiderohet eksport. Shikoni eksportet në vitin 2013, shikoni eksportet në vitin 2024. Nuk ka nevojë për koment. 3 herë më të larta. Vazhdojmë. Këtu jemi tek biznesi i vogël. Ja ku ishte biznesi i vogël në kohën e kënetës. Ja ku është sot dhe do të jetë deri në 2029-ën. 0 0 0 0 taks dhe 0 TVSH deri në 100.000 euro xhiro, 0 taks me TVSH deri në 140.000 euro xhiro. Shikoni tani se çfarë ka ndodhur me këto me këto ulje taksash. Këto 66 milion euro i merrte shteti duke bërë uljen e taksës në zero dhe të TVSH në zero, këto 66.5 milion euro janë shpërndarë çdo vit për 98.000 biznese, që do të thotë në 10 vjet janë 660 milion euro që nuk i ka marrë shteti, po ja u ka lënë atyre që krijojnë punë, vetë punësohen dhe punësojnë tjerët. Vazhdojmë. Këtu jemi për bizneset deri në 140.000 euro të cilat paguajnë TVSH. Gjithsesi, edhe për to 58 milion euro në vit nuk i ka marrë shteti, ja u ka lënë atyre, që janë që janë 580 milion euro të tjera në 10 vjet. Dhe që së bashku së bashku bëjnë një afërsisht 1.2 miliard euro që në 10 vjet shteti nuk i ka marrë në arkën e vet, po i ka lënë në arkën e familjeve të të gjithë atyre që kanë biznese të vogla. Vazhdojmë. Këtu jemi tek shëndetësia. 250 milion euro në total kishte shëndetësia kur ne morëm detyrën, 760 milion euro ka sot. Dhe bashkë me buxhetin për mbrojtjen sociale, qeveria vë në dispozicion të shëndetësisë dhe të njerëzve në mbrojtje sociale plot 1 miliard euro në vit. Vazhdojmë. Shikoni pagat e mjekëve. Këto ishin pagat e mjekëve kur ne morëm detyrën, 490 euro, 1670 mesatarja flas, se ka dhe më lart, janë sot 2000 euro do të jetë mesatarja për mjekët në Shqipëri në 2030. Këto janë të gjitha të dhëna nga programet tona për njerëzit në nevojë, për fëmijët me nevoja të veçanta, të cilëve fëmijët me nevoja të veçanta ose me aftësi speciale, siç quhen, të cilëve që duke filluar nga viti i ardhshëm do t'ju dyfishojmë mbështetjen për të gjitha nënat e tyre. Këto janë për personat me nevoja të veçanta që kanë marrë përfitim 25% pagës mujore dhe paketën higjieno-sanitare, mbase ju mbahet mend që vinin te parlamenti edhe edhe protestonin, ne ulëm me ta, diskutuam me ta dhe vumë në dispozicion një paketë siç ata e kërkonin. Po ashtu për programet e punësimit dhe të aftësimit, vazhdojmë. Janë 32 shërbime për personat për nevoje, me nevoje të veçanta, janë 19 shërbime për të moshuarit, janë 24 shërbime për fëmijët, shërbime për viktimat e dhunës, shërbime për grupet në nevojë dhe pastaj aty janë gjithë numrat konkret të përfituesve. Vazhdojmë. Ky është buxheti i ndihmës ekonomike që është i trefishuar. Ne e dimë shumë mirë që nuk mjafton, por ama është i trefishuar. Vazhdojmë. Sot Kemi shërbime sociale në 100% bashkive. Bashkitë nuk kishin shërbime sociale. Dhe këtë Majlinda e di shumë mirë, e di shumë mirë gjithë kryetarët e bashkive. Vazhdojmë. Për të gjitha nënat e papuna me tre ose më shumë fëmijë, ne kemi marrë përsipër si qeveri të paguajmë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, në mënyrë që për, për shkak se ato nëna nuk shkojnë në punë, se duhet merren me fëmijët, të mos mbeten pa pension. Vazhdojmë. 227 bebe kanë marrë çekun e bebes, i cili i cili është 400, 800 dhe 1200 euro sipas fëmijës parë, dytë dhe tretë, dhe të cilin ne do ta ndryshojmë në mandatin e ardhshëm duke i mbështetur duke i mbështetur bebet jo më vetëm me një çek kur sapo lindin, por me një shumë muaj për muaj që do të ndahet sipas viteve bazuar në faktin fëmijë e parë, fëmijë i dytë dhe fëmijë i tretë ose më shumë. Vazhdojmë. 450 shkolla të reja kemi ndërtuar Dhe sot as nuk ka krahasim mes shkollave që gjetëm dhe shkollave ku mësojnë fëmijët tanë. Edhe 200 shkolla të reja të tjera në mandatin e katërt dhe do të kemi përmbyllur të gjithë infrastrukturën shkollore në Shqipëri. Vazhdojmë. Pagat e mësuesve 420 euro i gjetëm, 950 euro janë sot, mesatarisht, 1250 do të bëhen në Shqipëri në 2030. Vazhdojmë. Dhe këto janë shërbimet e ofruara nga platforma e-Albania, e solla këtu në vëmendje, sepse ne ju dhamë fund të gjithë torturave dhe zvarritjeve nëpër sportele, ne ju dhamë mundësi të gjithë shqiptarëve të marrin shërbime drejtpërdrejt nga telefoni ose nga kompjuteri, u dhamë mundësi dhe shqiptarëve që janë jashtë që të marrin shërbime pa pritur që të vinë në Shqipëri dhe të rrinë në radhë. Kemi vënë re problemin që kanë disa në moshë më të thyer për të aksesuar këto shërbime dhe hapjen e disa zyrave që me demek i asistojnë por ju marrin lek dhe prandaj shërbimet e e-Albanias për të gjithë ata që kanë nevojë për asistencë do t'i bëjmë në të gjitha bashkitë dhe në çdo njësi bashkiake. Ndërkohë që ndërkohë që siç e keni vënë re, Bufi i kënetës është zotuar që në 12 maj do bëjë dy gjëra, e para do shkrijë SPAK-un, e dyta do shkrijë e-Albanian dhe do kthejë sportelet dhe radhat. Natyrisht që nuk do bëjë dot asnjërën as tjetrën, po sa për të krijuar një ide, të gjithë ata që akoma nuk e kanë ndarë mendjen se çfarë duhet të bëjnë. Vazhdojmë tani Shumë përmbledhtas për qarkun e Fierit. Në qarkun e Fierit, në infrastrukturën rrugore të qarkut, kemi realizuar 373 projekte në një dekadë dhe me një vlerë më shumë se çerek miliard euro. Dhe këto janë të gjitha rrugët me asfalt ose rrugët e bardha që përshkojnë qarkun e Fierit. Dhe për të gjithë ata që nuk kanë ku i shohin dhe unë nuk u vë faj, se shohin në moçalet mediatike Një rrugë me gropa këtu, një me gropa atje, edhe mendojnë se në Shqipëri nuk ka rrugë për të shkuar në fshat. 95% e rrugëve rurale në qarkun e Fierit janë të investuara ose me asfalt ose rrugë të bardha dhe janë të aksesueshme sot që flasim. Dhe mjafton për këtë të shikosh Bashkinë e Roskovecit se çfarë transformimi ka jo vetëm këtu, por edhe në ato që ishin dikur ish komunat. Vazhdojmë. Këto janë projektet e rigjenerimit urban, siç është për shembull ky projekti ku jemi këtu, është pjesë e tyre dhe janë 42 milionë euro që janë dhënë bashkive për të bërë këto transformime që i kanë dhënë një energji të re, pozitive, jetës së komuniteteve që deri dje nuk dilnin dot se s'kishte një shesh, s'kishte një rrugë këmbësorësh, s'kishte një vend ku të uleshin, s'kishte një vend ku të shijonin qytetin e tyre. Këtu jemi te turizmi, 25 projekte me vlerë 3.3 milionë euro, janë të gjitha, flasim për investime publike, nuk flasim për çfarë kanë bërë privatët, ë? Që të jemi të qartë. Këtu jemi tek një temë tjetër, ujësjellës kanalizime. 82 milionë euro dhe 89 projekte ujësjellëse dhe kanalizime që janë bërë në qarkun e Fierit. Vazhdojmë. Energjia që ka qenë një tjetër problem i madh, shumë, kur ne morëm detyrën, se sot është harruar që në Tiranë, në zemër Tiranës, në darkë, po të dilje për shëtitje, duhet të flisje me zë të lartë me atë që kishe në krah, sepse nuk të linte zhurma gjeneratorëve. 85 milionë euro janë investuar vetëm në qarkun e Fierit për infrastrukturën e energjisë. 97 projekte. Në bujqësi, 110 projekte me një vlerë 129 milionë euro. Mbështetje nga qeveria shqiptare. Vazhdojmë. Arsimi dhe sporti, projektet e shkollave dhe projektet e palestrave dhe terreneve sportive, 106 projekte, 37 milionë euro. Dhe kultura në fund me 2.1 milionë euro. Tani, e gjithë kjo panoramë përmbyllet, kjo është shëndetësia, 40 milionë euro për 69 projekte. Ju i keni parë se si janë transformuar qendrat shëndetësore, përveç se sot Fieri ka një super spital, spitalin rajonal, memorialin, ashtu sikundër ka edhe ndryshime të rëndësishme në spitalet që ishin më parë. Dhe ja ku është shuma totale e kontributit tonë në këto tre mandate për Fierin. 686 milion euro, më shumë se gjysëm miliardi euro. Dhe po të shikosh se çfarë është bërë për qarkun e Fierit në të gjitha vitet e tjera të marra së bashku, është shumë më pak se ç'kemi bërë ne në këtë dekadë së bashku. Nuk dua t'ju lodh më shumë, as t'ju mbaj më shumë këtu, se fjalimet e mia ju i dëgjoni, i keni çdo ditë. Kujdes kur hapni frigoriferin, se mund t'ju dalë edhe në frigorifer deri në 11 maj. Do t'ju lutesha shumë që deri në 11 maj të bëni çdo përpjekje, të bëni çdo përpjekje. Faleminderit. Do t'ju lutesha shumë që deri në 11 maj të bëni çdo përpjekje me të gjitha me të gjitha shoqet tuaja, me të gjitha fqinjet tuaja, me të gjitha krushkat tuaja, me të gjitha të njohurat tuaja, me të gjitha koleget tuaja në punë, që gratë dhe vajzat, gratë dhe vajzat shqiptare në radhë të parë ta marrin të tërin në dorë fatin europian të Shqipërisë dhe duke marrë në dorë fatin europian të Shqipërisë të marrin për dorë edhe të gjithë burrat dhe djemtë dhe një shumicë më e madhe se asnjëherë tjetër të vendosi që Shqipëria 2030 të jetë anëtare e Bashkimit Europian dhe të gjitha ju, të gjithë shqiptarët kudo ku janë, të gjithë fëmijët tuaj të marrin pasaportën europiane. dhe të jenë qytetarët e parë të këtij vendi kaq të vjetër në mes të Europës me dinjitetin dhe statusin e barabartë të qytetarit europian mes europianësh. Shumë faleminderit të gjithave, ju dua shumë dhe forca përpara. Edhe një herë shumë respekte dhe komplimente për kryetaren e bashkisë tuaj. Një shtrigë e cila I është dashur kaq shumë këtij qyteti, sa që mjafton të shohësh rreth e rrotull dhe e kupton që vetëm një shtrigë mund ta bënte këtë qytet. Se nuk rrija dot pa e thënë dhe këtë. Shumë faleminderit.